Qytetarë dhe aktivistë të shoqërisë civile dolën këtë të mërkurë në protest kundër vendimit të bashkisë të Tiranës për të hequr nga qarkullimi abonene përgjithshme. Me pankarta në duar, refuzo biletën, rikthe abonen, ku janë autobuzët elektrik apo përmirëso transportin publik, qytetarët shprehin indignatën e tyre për këtë çështje. Heqja e abonesë është dhe një mënyrë se heqje lirie për transportin, le të themi, dhe ju heq mundësinë për të lëvizur edhe shumë qytetarëve, cilët janë në kontakt përditshëm me transportin urban. Por nuk është vetëm aboneja e përgjithshme problemi i tyre. Të rinjtë shprehen se prej muaji zhvuajnë mungesën e abonesë studentit, të cilën e kanë të domosdoshme. U kthyen duke marr abonë me çmim 16.000 lekë të vjetër si çdo person tjetër, kur në fakt duhej që të merrni çmimin e reduktuar, dhe tani nga kjo kemi kaluar prap tek pjesa që aboneja përgjithshme shesh totalisht. Gjendja në të cilën ndodhen linjat e transportit publik mbeten gjithashtu një tjetër shqetësim, që sipas tyre nuk justifikon çmimin që paguajnë. Është një pirg i madh me probleme që i mblidhen me transportin urban, nuk ka aspak nuk është as pak e hijshme që në kur qytetin e Shqipërisë kemi probleme kaq madhore me një gjë kaq bazike saç është transporti urban, që është tejet i rëndësishëm. Aboneja e përgjithshme kushtonte 1600 lekë të reja dhe me të mund të udhëtohej në të gjitha linjat urbane për 30 ditë. Tashmë qytetarët duhet të paguajnë biletën e urbanit për çdo lëvizje ose të blejnë abone për secilën linjë, çka rëndon shumë buxhetin e familjeve të tyre. Aboneja e përgjithshme nuk do të jetë në treg nga muaji qershor e deri në gusht, për të rikthyer më pas në shtator.